Três surpresas para o Rui, mais para a Nita. Espírito de duas profundas. Linha de quem vai soltar. Cdo dit, i lutëm Zotit për ty dhe falenderoj që në jetën time më ka dhuruar një burr si te. Një person që jep jetën për familje. Një person me zemër të madhe, që çdo dhe sjell buzëqeshje në fytyrën time. Një person që më mbështet dhe më ndihmon në çdo hap të jetës. Në krahët e tu, ndihem gjithmonë e sigurt. Nuk kam fjalë si shprej atë që ndjej në zemër për ty. Jam shumë e fartë që të kam në jetën time. Faleminderit për të gjitha përpjekjet që ke bërë që të jemi të lumtur së bashku në familjen tonë. Faleminderit që je burri im, papa i fëmijëve të mi. Ti je forca, mbështetja dhe krenaria jonë. Faleminderit për gjithë respektin dhe dashurinë që na dhuron çdo ditë e jetës. Je i pazëvendësueshëm. Edhe pse jemi larg, me shpirt e me zemër jemi gjithmonë afër tyre. Urimet i t'lindja i këzosh edhe shumë zbira. Me shëndet, lumëturi e dashuri. Surpriza vjen nga gruaja jote që të donë me shpirt. Gjithashtu edhe fëmijët Elmia, Elvina, Elvinda dhe Elvini të duam shumë. Të që të shumë tjera. Faleminderit për gjithçka që ti ke bërë për mu. E di sa vlej në sytë tu. Hape ti dhuratën tem, është e vërë.